inkuadrimi i lumbardhit në LDK, është pozitiv apo? Po tash që këto kontaktet me qenë se unë s'kam pasë noi, më në them, dioni për këte, sigurisht që këte ka vlerësu, kryetari Abdi Gjiku, dhe sigurisht çdo kush që mundohet me sjell një energji tre në një formë, edhe është e mirë pritne. Sepse duhet me pas qartë që ne nuk duhet shpesh mu do njerëz, nga një herë nuk i kuptoj pse i dhënohen shpejt, ku nuk ju realizohet diçka, duhet me punu bukur shumë, edhe në rastet e tilla shpesh i shoh që disa e ngrisin shpejt flamurin e bardhë, e bën një aktivitet një vjet, 6 muaj, 2 vjet, orë në shta për qëllime, s'po lidhi me lumbardhin, s'ka të bëj këte me lumbardhin, o po flasën parim. Për kërë rezultatin duhet me mbjell diçka, duhet me punu. E zakonisht veprimtar që jenë aktivist kohët gjatë edhe me mosh kanë qenë të ri edhe sot mund t'jenë veç 40 vjeç, mendoj që ata lidhen shumë ma shumë për subjektin. Kështu që unë besoj që duhet me ju kryu hapsirë dhe tjerve, sepse dera është e hapën edhe duhet me qenë e hapën, por duhet edhe me umështetë të gjithmonë me vlerësu vlerat e LDK-s, njerës që me gjithate në gjallë emocion, tek votusi i LDK-s, votusi tradicional i LDK-s. Edhe ato figurat ikonike me qushë. Ajo është e pashmangshme, çdo popull i ka këto, çdo parti do duhemi pas, e unë mendoj që LDK-ja i ka të tillë. Zotëri Beqire, është e pamundur.